mund të qoni këtu me kërcim, në formë për shëndet, ju lumt. Bëni një piroje, gjitha e dini, ua kam suar e mësuse Regjina piroje, një piroje të gjitha t'ju shikojnë ashtu me kërcim në formë për shëndetje. Filojmë edhe për sot programin me mua, me Ketin. Meritojnë duar të rokitja apo t'i kjo, unika? Ja, da i kjo. Mirë se keni ardhur, ju falenderoj shumë. Më vjen shumë mirë që kam në studio, më duket se jeni grupi më i vogël i mësuese Regjinës, koreografes. Ju jeni më të voglat, balerinat më të vogla? Kush? Ka të tjera më të vogla se ju? Pa. Nuk e kuptoj, më të vogla se Darling ka? Pa. Nuk jeti më e vogla Darling, kujtova se ishe ti balerina më e vogël. Bëj një bukur piruetën ti të shikoj unë ty se për sot ti je më e vogla. Ashtu dhe. Atëherë, unë ju falenderoj shumë. Ne do të shikohemi përsëri në programin tjetër me Ketin, ku ju do vini prapë me një pjesë kaq shumë të bukur. Mund të largoheni sepse në studio do të vazhdojmë me të tjera gjërat të program. Kështu? Unë ju falenderoj dhe ju pafshim. Ju pafshim, shpesh në përvende. Shpejt e mësuesja, shpejt. Miqtë dashur, atëherë kam punë me ju. Sepse këto voglushe nuk të lënë, unë po mendoja që ti ngacmoja pak të pyesja, çfarë shkolle janë, çfarë kanë mësuar në balet. Ato kanë një pasion shumë të madh për baletin, kanë ardhur shumë herët këtu në studio për të performuar, siç thon ato. Më vjen shumë mirë që sot në studio kam nxënës të shkollës. Qetësi? Si, dorim qetësi. Nuk do duar të trokasim? Ju falenderoj si shkollë në emër të gjithëve, të gjithë mësuesit tuaj, drejtoreshën e falenderoj për këtë gatishmërinë, natyrisht dhe prindrit që ju kanë shoqëruar, gatishmërinë për të qenë pjesë e programit ton me Ketin. Atëre, unë po shikoj të pozicionuar, tashmë nuk e di, besoj që e keni ndjekur programin e parë, besoj keni ndjekur formatin ton, që do me thënë, pjesa e parë është konkurs. Nga konkursi pastaj do të kalojmë te të ftuarit tan, që edhe për sot janë shumë simpatik. Nuk do të mungoj Loli, i cili ka përgatitur lojra shumë të bukura, do kënaqeni të gjithë, e të tjera. Fillojmë pa humbur kohë konkursin sepse kemi shumë gjëra për të bërë. Fillojmë. Ju jeni grupi i parë? Po. Hajde Enri, je gati ti apo e ke lënë sot? Nuk do më të jesh aq i gjallë. Si thua? Je në formë sot apo jo? Je në formë. Pyetja e parë. Ah, më duket pak e vështirë kjo, po hajde. Sa bashki ka Shqipëria? Mikrofonin. Sa ka? 28. 28 janë si pak. Atëre, okay, unë e di që e dini juve, pra grupi parë nuk e gjeti. Thua jeti? 61. Vazhdoj me pyetjen tjetër, mbani shënim, sepse këtu është konkursi. Enri, përqendrohu sepse kam pyetje për të cilat mund përgjigjesh deti. Je gati, Enri? Je përqendruar apo jo? Po? Okej. Sa shtete ka Europa? Jepja mikrofoni shokut. 50. 50 shtete ka Europa. Të cilat janë ato? Për shembull, mund të na thuash sa shtete ti? Sa? Po, disa, se të 50-a nuk mund të thuash, disa shtete. Jo, jo, sepse pyetja është për këtë, grupin e parë. 5, thuaj. Nga 50, 5, hajtë. Suedia? Po. Zvicra? Po. Holanda? Po. Turqia? Po. Edhe Shqipëria. Kaq. Bukur. Duart Rokitje ka dhe të tjera. Vazhdoj me tjetrën. Kush do më thot nga ju, merë mikrofonin ti, se ti s'ke folur fare, mua s'më pëlqen kjo gjë. Do më thuash 5, po 5, jo më shumë, fruta me ngjyrë të verdhë. Okej, e di. Ha, shpejt. Banania, molla. Molla e verdhë. E ka fjalën, po ka ve mollë të verdha. Si janë mikrofoni se pa mikrofon nuk dëgjojni. Si? Vjesht. Si? Asi janë mollat në vjesht. Versioni i verdhë, okej? Po vazhdojmë. Tjetër, dy ke thënë tani. Por ai si kumbulli i verdhë? Po, ka ve kumbull të verdhë. Po. Pastaj? Limone? Po, edhe një. Edhe mbarojmë, përgjigja është saktë do them unë. Mund ta plotësoni. Merë mikrofonin. Mango. Mango, jo, është portokalli. Mango është? Është. Përqendroni këtu, përqendroni tani sepse fillon dhe konflikti në grupë, kuptohet. Domethënë e kanë edhe me ne, edhe me mua që i bëj pyetje të vështira, apo e kanë edhe me njëri tjetrin. Kush do përgjigjet për këtë pyetje? Gjithmonë te grupi këtu. Do më thuash emra
të sporteve që luhen me top. 5 emra. T'lutem, t'lutem, t'lutem. Ha, thua tjener. Fillove juve, jeni një skuadër. Basketball, football, volleyball, handball, football amer... Handball, është dhe një si luhet football, football me dorë. Football amerikan. Ha, football amerikan. Edhe më gonte edhe një, apo bën 5? U bën 5? Bën 5. Jepi një duar prakitin që meriton. Henry, diti të luash, diti të luash ndo një nga sporte? Basketball dhe futbol. I luan të dyja? Ok, po në grupin tuaj ka njeri që luan këto ndo një sport? Edhe ti çfarë luan? Ti mikrofon i shokut. Jeni të dy basketbolista, po themi. Edhe futbol, pa. Disi pak si tenis. Pak tenis, po, edhe kaq. Ti nuk luan asë sport. Vazhdojmë, kemi edhe pyetjen tjetër, kush do përgjigjet nga grupi parë. 5 kafsh që jetojnë në det. Mere mikrofon. Unë nuk e di. Po ti që se di... Peshqit. Pa? Balena. Pa? Peshkaqeni. Pa? Injale. Pa? Edhe një? Krokodili. Pa? Jo. Kështu, bal... Në det, apo... Urdhëro, mere mikrofonin që ofse ke ndonjë mendim tjetër. Patriku. Dhe oktapodi. Jo, sështë, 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 sështë. Patriku. Patriku, është njeri Patriku? Patriku. Po sa vet kë? Patriku jeton në det. Kush është Patriku? Mos u ngatroni. Minus 1 bashnim të lutem, nuk e gjetën, jeni një mangut. Pyetja tjetër. Do më tregoni njëri nga ju 5 instrumenta muzikor. Flaut, piano, kitare. 4. Fyll, fyllit i bie. Dhe? Dhe edhe një? Flauti. Po e the, 2-3 herë, pas ke shumë qef. Flauti, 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 flauti është flyte, flaut. Po. E the, disa herë, thua një vegël tjetër muzikore. Violina. Okej, u plotësuam. Duar trokitje. 5 nga ngjyrat e ylberit. Kush do t'i thot nga ju? Të marri mikrofoni dhe të përgjigje, ty tjertë mos flisni. Ngjyra blu. Po. E kuqe. Po. Jeshile. Po. E verdh. Po. Dhe portokalli. Fakt apo jo, juve i dinit këto, për shembull 5 ngjyrat e ylberit, i dinit. Vazhdoj me grupin tjetër, merre mikrofonin, lutem, Ema dhe shoqjet. Cila ngjyrë simbolizon paqen, si mendoni ju, Ema? E bardha. Bukur, që në fillim, apo jo, e meriton duart të okitin. Edhe kjo e dyta është e thjesht fare, sa ngjyra ka ylberi? 7. Cila është ngjyra që të pëlqen më shumë, Ema, nga ngjyrat e ylberit, nga të gjitha ngjyrat? Cila? Bluja. Blu, e bukur është. Vazhdoj me tjetrën. O, kjo që nga pyetje shumë e vështirë. Shumë e vështirë. Kush e gjen nga ju, unë nuk e di. Do them që nga fëmija më i zgjuar këtu në studio. Cil, edhe ju po ta gjen ata në fillim. Shumë e vështirë. Cila është e kundërta e ditës? Nata! Qetësoni, qetësoni, u përgatitët për një gjë shumë të vështirë. Ka një planet, ka një planet që është i kuq. Cili është ky planet? Marsi? Si ka emrin? Mars. Anullim loje, anullim loje, sepse duhet të përgjigjeshin ato. Ja morët përgjigjen. Duart rokisni veten tuaj dhe jeni një minus me grupin e dytë. Mos tregoni, e mira është që ju ta dini, të reflektoni, themi ne, po mos tregoni sepse i heqim pikën. Vazhdojmë. Henry, please, please, vazhdojmë. Cila kafsh në mbretrin e gjitarve është më e madhja në botë? Elefanti? Cila? Jo. Edhe një mundësi tjetër, edhe pas... Gjirafa. E gjeti minus ju dhe plus ju të tjerët. E dinit ju këtë që balena është? Po, po, ku diskutojë, thonë një, po. Ema, e, po, po të vi unë edhe t'ju sjell mikrofonin juve. Nuk e di se sa do përgjigjeni. Po, po, thonë një, kur i gjenë tjerët, kështu thonë një. Po, po, e dim, e dim, e dim. Vazhdojmë me një tjetër. Kush nga ju do më thotë 5 profesione? 5 profesione që di, që ka. Është mjeku, polici, mësuesi, doktori. Mjeku, doktori është i njëti person. Kërcimtar. Që parë është? Kërcimtar. Kërcimtar, i balerini, okej. I bëm 5, apo kemi dhe një, qëtësi? Kemi dhe një? Piktor. Kush? Piktor. Duart rokitje, përgjigja është saktë. Ka
frikë se te kjo pyetja, grupi i dytë do ngeci, kur i themi ne ngeci karkaleci. Se, pse? Sepse, sepse me përjashtim të emës, ndoshta dhe shoqes ti e vogël, nuk e di a do ta din përgjigjen e kësaj pyetje që do bëjmë tani, ju që jeni të rriturit, kush çfarë klase jeni ju? E pesta. E pesta, ju duhet ta dini, po këta janë më të vegjël. E pesta. Atëherë, njëri nga ju, grupi juaj, sepse për ju është fjala tani, do më thot 5 emra shkrimtarësh. Shqiptar. Naim Frashëri, po? Ismail Kadare. Po. Odise Grillo, është autor. Është sakt. Po? Dritera Golli. Po? Gaqo Bushak. Emrat që tham janë shkrimtarë shumë të njohur sepse kanë shkruar shumë libra për fëmijë. Mirë, në rregull, atëherë po mbajmë gjendjen e pikëve dhe vazhdojmë me grupin e tretë. Tani kur pyesun grupin e tretë, nuk duhet të përgjigjet as i dyti as i pari dhe ju nuk duhet të përgjigjeni sepse pikët nuk quhen. Bëjmë anullim loje. E dini çdo më thënë anullim loje apo jo? Mi që e dini anullim loje. Atëherë fillojmë me grupin e tretë. 5 emra futbollistësh. Merë mikrofonin. Messi, Ronaldo, Neymari, Mbappé, Lewandowski. Do më pëlqente që të ishin dhe emra futbollistësh tanë të ekipit tonë. 5 gjuhë të huaja. Anglisht, gjermanisht, frëngjisht, italisht, rusisht. Në rregull jemi. Pyetja është shumë e bukur. Çfarë kushuriri është çuni i tezës? Çfarë kushuriri është? Ua, nuk e di. Kjo është e rëndë. Kushuri i parë. Çuni i tezës. E gjetë Eduard Trokit. Po pra, me që ra fjala, mbaj mikrofonin ti, ke kushuri të parë? Po. Shumë teze, do me thënë, ke? Po. Një, dy, sa copë ke? Po, dy një... Dy. Shifit e ekranit e drita e kuqe, si e ka emrin, shumë tezes? A ke shumë teze, as ke po. Po, për shëndetit e ekranit, thuaj. Ha, për shëndetit e mjërë të haj. Mark, cili është ushqimi i preferuar italianëve, mos flisni? Pizza ose spagheti? Makarona pizza. Dikur ka qenë, një shprehje, një film, kush ka parë nga ju, sepse filmat shqiptar jepen shumë, transmetojnë shumë edhe në kanalet e televizionit ton publik shqiptar, dhe ka qenë një film ku aty thuaj italiani, sono buoni per mangiare makaroni. Këtë e dini ju? A se dini fare, duhet shikoni filma. Prindrit tuaj, ata që po na shikojnë, ndoshta gjyshet e din këtë. Vazhdojmë. Cili është ushqimi, merë mikrofonin, më thonë një këshë këshu, ushqimi preferuar i spanjolve? Kush ka qenë në Spanjë? Ka qenë do njëri në ju në Spanjë? Nga ju në Spanjë? E qenë në Spanjë? Ushqimi preferuar, asë njëse di, minus për grupin, është kush e di nga ju të ngredorën? Ushqimi preferuar i spanjolve? E dim ne. Merë mikrofonin. Tacos? Meksikan. Si quhet? Është me oriz. Sushi. Tjetër kë. Tjetër gjë kë japonezi. Japonezi, ke qenë japoniti? Jo. Si quhet? Shiko, ju u do gjëtë se nuk e din bërë shënimi që nuk e din, po ta dim në studio. E dini? Patate. Paella është me oriz, me copa pule, me kshue, me ashume, me shikspeca. E, tani që e thashun e dini ju, po puna është ta dini për para. Vazdojmë, si quhet që ci ju lutem, unë e di që ju e dini, po dua ta di, a e din këta të grupit të tretë. Se kam dhe një pytje dhe mbarëm konkursin. Si quhet kula e famshme në Paris? Evo, kula e Eiffel. Kush ka hypur në kullën e Eiffel? Në Francë, ka qenë njëri nga ju në Francë? Në Paris, do më thëmë. Hajde këtu ti. Hajde me mua këtu. Ti ke qenë,
Ajde, këtë këte nga kamera. Prit, prit, prit. Ka qenë në Francë? Po. Që do me thënë se Franca është shumë e madhe. Po. Ka qenë në Paris? Po. Edhe ke hypur atje tek ajo kulla e lartë fare? A, jo, nuk kam i thjesht e pash. E pe? Po. Të pëlqeu? Po. Bukur ishte, ha? Mm-hmm. Tani, kur të shkosh herën tjetër, do hypësh? Mendon të hypësh dhe të shikosh që janë dhe nga larë? Francën? Parisin, do më thënë. Pse jo? Po, nuk gjitë e ndo të rria tje. A, mirë. Oke, okay. Herën tjetër do t'i the mamit që të t'ingjizë dhe atje me ashensor, oke? Okay? Unë e di që ka edhe fëmi të tjerë që kanë shkuar, kanë vizituar dhe kanë parë kullën e Eiffelit tjerë. Atër e vazhdojmë, qëfar monede përdorim në Evropë? Euro. Ndërko, mbaruam me konkursin, jeni të lirë, të çliruar, do të jeni pjesë e spektatorëve këtu në studio, do të merrni pjesë gjallërisht edhe në lojrat që do të bëj Loli, dhe kam dëshirë t'ju prezantoj me të ftuarën e sotme. Sa nga ju këndojnë, kanë dëshirë të këndojnë? Plot. Mirë po, ka një gjë, unë e di që ka shumë fëmijë që këndojnë, po jo të tërë kanë mundësinë ndoshta, që të tregojnë që këndojnë bukur, që të marrin pjesë në festivale, ka marrë ndonjëri pjesë në festivale nga ju? Festivalet e këngës. Çfarë festivali? Hajde këtu. Merë mikrofonin, më jep çik mikrofon Henri, hajde tani ti je ai që bashkë me mua do drejtosh këtë program. Hajde këtu. Në çfarë festivali ke marrë pjesë? Për shembull në festivalet që janë kryer në shkollë. Mhm. Kam marrë pjesë unë bashkë me disa goca nga klasa ime. Po. Në kërcime, në këndime, por në këndim kam qenë më mirë dhe madje jam zgjedhur si më mirë e klasës për zërin më të bukur. Ka festivale në Shqipëri të këngës për fëmijë, po ka dhe një festival që quhet një festival i madh, që quhet festivali Junior Festival. Festival. Kështu? Po. Mirë se erdhe. Mirë se ju gjeta. Është herë e parë që ne jemi bashkë në këtë studio? Po. Herë e parë. Pyetja ime është kjo. Ti po përgatitesh për të ikur në Francë. Në Francë. Po. Në fjalë frëngjisht di? Jo? Do e mësoj, do e mësoj. Do e mësoj. Do e mësoj. Ke kohë? Janë ca ditë që do t'i mësosh apo jo? Dua që ta përfaqësoj vendin tim sa më mirë të jetë e mundshme dhe pavarësisht kam ato emocionet e skenës, si do jem atje, çfarë do mendoj njerëzit, por fundja fundit, rëndësi ka çfarë mendoj vetë. Unë di që ti ke edhe disa pasionet e tjera, pra të ti heq pak emocionet e këngës, se unë e di që ti më gjesë drejtë darkë, shumë tha dhe babi. Ti je shumë angazhuar dhe ke mendin atje, ti mund të bësh ndonjë një pyetje, sepse kemi këngëtare shumë të mirë dhe kjo do shkojë në Francë, na përfaqësoj ne Shqipërinë në Junior Eurovision, në festivalin e këngës, kështu që mund të bësh ndonjë pyetje. Ti e ke mendjen vetëm te kënga, po ti ke edhe disa pasione tjera. Kënga është pasioni i parë? Po. Po ke edhe disa hobi, i themi ne të tjera, si për shembull? Basketbolli. E do shumë basketbollin? Shumë. Je lojtare mirë apo je, domethënë? Jo, jam lojtare mirë. Domethënë mund të zgjedhësh dikur midis basketbollit të bësh basketbolliste apo këngëtare apo s'të pengon? Asnjëra për tjetrën, si mund të bëhet të dyja? Si? Mbaj mikrofon. Unë jam basketbollist. Unë e kuptova që je basketbollist, je veshur dhe me tuta sot. Mund t'i bësh të dy, a? Po. Ke dhe një pasion tjetër? Ti do shumë, mund të ulesh zemrën, nëse ke një pyetje ti bësh, okay, që mos rrim kot. Jo, jo. Jo, ke ndonjë pyetje? Jo. Okay. Merë mikrofonin me vete.
Basketbolit të pëlqen shumë. Kënga është pasioni yt. Dhe ndërkohë ti ke edhe një dëshirë tjetër që të rish me kafshët, kështu? Po. Pasioni për kafshët. Po. Më kanë thënë që ke një numër, ke një 4-5 qenë në shtëpi, ku e diun se si. Sa ke? 6. Sa? 6. Si? Ju pëlqen ju që ka 6? Po. Mere mikrofonin, çfarë problemi ka që ka 6, Viola? Do të lodhet pak si shumë, por... Pse do lodhet pak si shumë, pse? Po se duhet kujdes, duhet... Çfarë duhet? Cili është ai kujdesi? Ti ushqej, ti nxjerr për shëtitje. Viola, ti i bën të gjitha këto punë? Jo vetëm unë. Më ndihmojnë dhe motrat, dhe mami, dhe babi, kontribuojmë gjithë si familje, se i duam shumë kafshën. Gjithë familja juaj i do kafshët. Pra, nëse merrni kafshë në shtëpi, duhet pra tjetër që të keni parasysh të bëni dhe shërbimet e dura, apo jo ta marrim kafshën, do më thëmë kafshën, juve që mbani qenë, s'keni qefë që ne ditem i kafshën. Si kanë emrat ataj, emrat qenë? Kam një me emrin Boj, Era, Bora, Zago, Zara... E kuptoj, i përshëndesin të gjithë, i përshëndesin të shofin ato tani? Kush të ka mbështetur shumë dhe kush po të ndimon shumë, po të ripran, për këtë situatë, do më thë për këtë gjëndje që ke tani, këtë gjëndje të bukur artistike, para se të shkosh në festival? Normalisht familja, mami, babi, motrat, Zysha e Kantos, që përshëndes shumë, se dua shumë. Si ka në Zysha e Kantos? Olta Juba. Olta të do shumë, ta dish. Viola të do shumë, po? Dhe shkolla. Unë jam ka mbështetur pavarësisht shumë. Shumë. Dhe i falenderoj. Të gjithë. Okej, atëre, Violën, urdhëro, ke pyetje? Pyetje. A ke mace? Po, kam dy kotele. Dhe si e kanë emrin me qëram të mace? Tani, si e kanë emrin mace? S'kanë emra, sepse sa i kemi marë. Jam të vogja. Kanë i propozim me emrë masësh me që e kemi Violën këtu edhe ta përsjellim? Mikrofonin, ne po heqim ndërkohë emocionet. Miki. Edhe këtë energji? Miki. Miki. Viola ka një propozim. Mund ta quash njërin masë Miki? Po. Zysh. Miki. Pse jo? Po, propozim. Kiti. Si? Kiti. Ta se the Keti, se kjo është. Edhe Keti bukur, po Kiti, okay. Dole nga kjo studio me dy emra masësh. Në rregull jemi? Arita ndo pak të ti heqë emocionet, sepse unë e di që emocionet janë shumë të mëdha. Tani për pare se shkosh, unë nuk do të nga smoj shumë se dhe babi, Ariani, më tha Keti, mos e nga smoj shumë Violën, sepse shumë emocionuar dhe nuk e ka mëndje në shumë gjëra. Atëherë, a përsjellim me një Duart Rokitë Violën dhe, qëfar do t'i themi, qëfar thuhet në këto raste, para se të paraqitet në një program shumë të madh, një festival të madh, si i thuhet një artiste je? Pas fat. Pas fat, suksese, me një suksese të madh. Suksese e dashur, dhe të dalë sa më bukur. Shumë falimderit. Përshëndetje Eduard Rokitje, për cilë dhjone. Nuk Eduard Rokitje do të se ke Eduard e zënë. Atere, këtë do thrasim ne tani që ju të knaqeni sa më shumë. Kë? Loli? Po nuk e firë taj nuk vjenë këtu. Loli! Loli! O, Loli, hajde! Me kaq pak? Loli! Loli! Kaq pak? Kalamaja, unë jam Loli Hunde Kulqi Shagadji, di në qfaqet e femive në për studio lokale në shtëpi. Jam artist i famë shëmune dhe ku dojë që shkojnë lejnë namë. Kalamaja ti dua shumë, i kam shpirt e i kam gjanë. Dua të rëkikje! Një përshëndetje! Eri juve një. Përshëndetje! Që me zi presin lojra. Lojra të tua. E, unë isha atje përjasha dhe digjova që e pashke ekrani, që ti po ju bënje pyetje këtile. Pa, ka me dhe unë pyetje për ty. Jo, jo. Po, aty për jasa, ku erë dhe më përëndej, gjeta një letër, mësa ka shkojtur të kalemajtë. E kam unë, më karën, mua se kam përgatitur pyetje për ty, kjo është letra ime, më kam marë letrë. Ajde, Loli, ajde. Po, unë dhe t'i gjeja të, se unë jam shumë i zgjuar. Atere. Unë kam mëndje sa për 7 budallinë bashkë. Që thua shumë? Loli, ajde këtu, ajde se kam disa pyetje për ty. Mirë se erë, dhe. Falë
Po pas më nërë nuk e lema shumë du. Ja pas ka ardo Alketa, Mirjeta, Suzana, Ameti, Seveti. E pas më dhe. Aslani, Aslani. E, Kapedani, edhe Sultan Sulejmani. Sultan Sulejmani. Që është kjo Sultan Sulejmani që thua ti? Që është kjo që thua fmive Sultani? Po, Sulejmani madhërishme. E ke një parë, e ke fjallën për... Edhe këto e? Unë desh të thesh janë që e kam pa mamat tërë ditën këtë sultani janë. Mamat e kanë leri prallat tani dhe më thuaj, Loli, leri këto tani prallat, filmat që shojnë mamat në përshpia, më thuaj, sa vjeqje? A, sa vjeqje jam, unë... Sa vjeqje? Unë jam si... 7 vjeqje jam, ha. 7? 7. Jesa Henry. Jesa mua. Sa Henry? E, ta mam, ja, hajte këtu. Po ikë mërë kakapit, do ikë ati ikë. Do me thënë, ti e 7 vjeqë, je shumë i vogël. E kërë, kaqë. Je shumë i vogël. Atere, më thuaj, ta zëm se... Jo ta zëm se, po zërë ta mamë. Ta zëm se e 7 vjeqë i vogël, hajde. Më thuaj, si mund të rritesh ti? E diti si, qëfar duhet për të rritur? Po, unë po ta dinja se si rritem, rritesha për 2 ditë. Loli, përgjigju mirë tani dhe mos bëjë numra. Ti e i vogël, e 7 vjeqë, qëfar bëhet, si mund të rritesh, qëfar duhet të bësh ti që të rritesh, që të bësh një fëmi? Po, unë po t'adinja, po t'adinja rritesh a me. E kam fjallën që të bësh fëmi mirë, duhet të dëgjosh këshillat e mamit, të babit dhe të gjy. Të gjymit, të gjymit, gjymit, gjymit. Po jo të gjy, të gjy. Ja, të gjyshit, e, po, të gjyshit, e, të gjyshit. Okej, pyetja tjetër. Ha, që paske pyetje shumë. Që të rritesh, duhet të hash gjdo gje? Gje. Ha? Gje. Qar? Gje! Ja, vashme, në dhe, kjo që qa përgjohet. Gjell. Ta të tëllëm, kamë të bëjnë kajte. Ti që je, mos qështi, aqë shumë. Ti që jetë qunë, mos të mbetet mëndja, se djemë të kështu bëjnë, mos të mbetet mëndja vetëm të lo? Lo? Lo, të lo pa, lo pa. Të lo? Lo? Lo, të lo, të lo. Ej, përsa që se të zëmë, po nuk të lingra, më o. Të lo? Lo, lo pa. Jo, lo pa, more, lo pa. Ke Lorenci, shokuim Lorenci, Lori. Jo, Lorenci, të lo? Lo? Lo. Ta thanë fëmijët, të lodrat. Të përtetit. Nuk do të mere shumë e lodrat, sepse fëmijët duhet të marin notat shumë të mira, të marin vetëm 9, të marin 10, dhe të mos marin asë një ka? Ka, iko, ka, pishu. Po pëse që folje ti, më të të kësha folu në për para? Iko, Lori, iki. Po e bërë në bërë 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 bërë. Basi të mbarojnë mësimet, duhet të rinë, të shtrien herët, të flenë. Mos të rinë edhe pastaj të shko, të shko, të shko, të shohin, shko, shko, telefonin po e po, jo. Nuk e telefon. Qfar? Televizor, por... Pse? Sepse nuk duhet deri vonë të shohin televizor dhe të rinë me celular. Qfar të ti? Prishen sytë, mos e mbaja shua, të prishen sytë. Jo, sepse të nesër në mëngjes, nuk shkojnë do të në shko? Në shko. Po jo, më Loli, në shko? Ti jetë qënë, edhe djemët përgjësisht nuk bëjnë shumë punë. Apo bënë ti, Enri, bëni ju djemët që jeni këtu në një punë në familje në shpë? Jo, bëni apo s'bëni punë? Po, do thoni juve, po, do thoni të gjithë. Juve më, e shiko, të më dëgjojnë mua, pas taj të flasën vetë, se ma marri nga goja, më thoni juve. Ti e qunë, me gjitha të, jo vetëm vajzat, po në shtëpi, edhe djemët duhet të mos përtojnë, të bëjnë punë, se pas taj, po të rishë në shtëpi, të përtojsh, të shtriesh në divan, do bëjsh de... Debil. Jo, de ve. A the de. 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 Dembel mor Loli, dembel. Sa që shtu e thonë, po ma morim nga goja këta ma. Më dëgjoni mua njërë, pas taj fol juve. Mbarua me Lolin, sepse unë vërtet u mërzita dhe them, uq më gjeti, kjo nuk më kupton. Pa, mua që më gjeti,
që gjithë një ti më ngatëron, po i ka ndetë ashi. Çfarë ke përgatitur? Një diçka tjetër për fëmijët të zbavitin që të kalojnë në një pjesë tjetër. Kjo është valigja e magjisë. I ka ndetë i mëre. Mos të mëre, shikosh të qa bërë. Shikoni mua tani, të bëjt sa abrakadabra. Mu përgjigjni fort. Sa pulla janë këtu? 5. Po këtu? 7. Sa? 2. Pra, këtu janë 2. Bash me mua, këtu janë 2. Këtu janë 5. Këtu janë 5. Këtu janë 2. Po juve sa 2. Atyre. Këtu janë 3. Këtu janë 5. Këtu janë 5. Këtu janë 3. Këtu janë 3. Këtu janë 5. Po. Shiko. Tani që erdi dimëri, në më thënë ka ikur pra? Pra në vera. Për para ka ikur dhe? Vera, ikur plash, ikur në gjitho. Edhe në plash, qa përdorim në edhe për të bërë? Ha? Ha. Kasi, unë do t'ja japë, kësaj gozës. Jo. Do t'ja japë kësaj gozës të bërë. Qo. Pa bëj një fresk, hape me kujdes, me të dy duar. Hape, hopa. E, ma prishi kjo. Qa bërë kjo? Bëj prap. Shko atje. Qo. Qo këtu, që të shikojmë me një. Me kujdes, që të hapur nga dalë. Hopa. Bravo! Kështë e bravon prap? Jo, një fëmi tjetër që së shakë të kësë. Qo. Hajde jërë. Se, është me magjikë. Abrakadabra, op! Ma prishi. Tërtaj. Hajde këtu. Kjo do të bëjë të ashtë. Me kujdes, shumë nga dalë. Nuk e pyete asë për emrin, prit. Si e ke emrin t'i gjenë? Fabiola. Që je në klasën e, do t'a pysësh, në klasën e 5. E 5. Shumë mirë, moj Viola, Fabiola, gjithë dojnë. Bravo! Bravo, Fabiola. Apo si shkojnë leshkat, këshu rrrrr. Asnjë. Edhe Enri, sepse e kemi... E kemi... Qa e kejtja dhe qësaj? Enri, unë e kam është bashkë prezentu e si misionit tim. Hajde edhe Enri... E, më nuk e dinja. Nuk e dje. Ha. Kjo është e fundit, të? Avash. Me kujdes. Prishim, që që nga bërë? Ka ndaj ngritë e ti, gullu. Hajde, buqko. E fundit fare, hajde. E fundit. Kjo që kishtë ato kushuririn që në teze si që u tua. Ha, urdo. Me nga dalë, me nga dalë, hop. Hape. Hajde. Edhe një dhe Loli, nëse s'kemi gjë tjetër. E fundit. Të Loli, do t'a bëjmë. E, po që kanë qepë kalë majtë atje bëjmë. Po kanë, po ne, minutat kanë në shumë shpetë. Po ba? E, nuk e bëjmë dotë, jo. Jo, ma prishin e hafë vetë unë. Tjetër. Dhe një loj tjetër. Loli! Ta si është loja e fundit, që do t'a bëjmë me juve. Mos më rëzim, mos në një dur fare. Ti një, hajde, me vrap. Përjuftoj me vrap. Aty, qështë, ti dy, ty, me vrap, me vrap, ti tre, hoba, ti katër, hoba, tu rinë në resht, resht, pushoni më, pore pa pushoni. Hajde, ti, sa u bën, edhe ti hitemi rëzmonë. 2, 4, 5, 5, 6, hajde. Gati, hoba, shëp, kaq, më t'i gjoni mua tani. Që sa thjesës loja, që si gjeni juve, mbrapa është mali dajtit. Ma e manë, kurse këtej është Durrësi. Me vërtim! Këtej është Shkodra. Papa, di. Dhe këtej është Elbasani. Kurën t'ju them, do pëjmë prova, kurën t'ju them Elbasani, hop të gjithë nga Elbasani. Ta pëjmë prova? Më të gjoni mua. Elbasani, bravo. Shkodra. Shpejt, dajti, hop! Elbasani, hop! Shiko, kush nga të rojt dhe ullet këtë dhanje, nuk e bimë? Tre, unë e kam.
Nga jeni kthyer? Nga Elbasani. Tre. Elbasani. Bravo, shikon. Dursi. Ku ishe Dursi? Bravo. Dajti. Hop. Elbasani. Hop. Ulu ti se gaboj. Ulu, ulu. Tani, shpejt, hopa. Gati, fillojmë. Shpejt, më shpejt, më shpejt. Elbasani. Ja, Dursi. Shpejt. Hop. Ikane, ik. Tre, hopa. Dajti. Dajti, hopa. Ha, Dursi. Dursi. Bravo. Hopa. Dajti. U doj të gjitha. Jo, të rakitje. U doj shumica, fitove ti. Ju të dy, ajde këtu, ajde ja fituesit, ja ku i kemi. Ha, do të rakitje. Ullun ju të tjerët, fituesit janë të dy. Ullin në përvënde, tani, zdo me thënë që fituat. Fituat, do me thënë që... Jo, nuk thotë partës... fituat, po. Ishe me dhe mëndë shre, ishin ata. E, po, Loli, unë këtë do shpegoj. Të s'kemi fitore neve. Loli, ti me ndonë që e më i mëndë që se unë. Këtë duat i themë fëmive. Kjo të regonë që ju të dy, që në një deri në fund, pra që fituat, femine, jeni një më të përqëndruar, mund t'jeri dhe më të përqëndruar në mësim. Pra kjo ishte një loj përqëndrimi, koncentrimi, etjer. Loli, mbarove pun me ne, në argëtove shumë një duar trokitit a përqëndrimi. Kërëpashim, do t'i shprap. Loli, do t'i shprap. Kalojmë në një moment tjetër. Të dashur miq të vegjël, her pas herë të vegjël edhe të rritur, po të duan. Edhe të mëdhejt, apo jo? Sepse emisionin e se kemi vetëm për të vegjël, e kemi dhe për të mëdhejt, dhe në qa moshe mendon ju mund të shikojnë emisionin tonë? Unë mendoj që edhe të rriturit mund të shikojnë të program, sepse edhe ata kujton edhe fëmijërinë e tyre me lojrat me kështu. Bravo, je shumë e mirë. Si e kemi të gjenë? Vjosana. Vjosa, foli shumë bukur. Një arsye tjetër që mund të shikojnë të gjithë, sepse në her pas here, këtu në këtë program, do të flasim edhe për tema të ndryshme, që ne i themi tema sociale, janë tema që ne i marim nga jeta e përditshme, nga mënyra se si duhet sillemi ne, ju, ata, ato në shkollë, sepse ne kemi vërejtje edhe për të rriturit, apo jo, që nuk sillen gjithmonë mirë, është kështu apo jo? Ne kemi shumë miq në emisionin tonë, kemi dhe të rritur, një nga këto të rriturat është dhe Evi. Evi ka dërguar një letër, e cila kjo letra do të na tregoj për miqësinë, se si e shikojmë ne, se si duhet ta shikojnë fëmijët. Sot vendosa të shkruaj ty, shok i dashur. Kam shumë për të treguar. Dua të tregoj se sa i rëndësishëm je për mua, se sa kohë të çmuar kalojmë bashkë. S'ka pasqyrë më të mirë se sa një shok i vërtet, thot një proverb japonez, dhe kësa i besoj. E ëndoroj shoqërinë si ajo e Harry Potterit, Hermionës dhe Ronit, si të pandar. Miqësia është pjesa jonë, ajo që na bën të rritemi dhe të mësojmë çfarë jemi dhe ku mund të shkojmë. Miqësia është toka ku unë jetoj, miqesha më e mirë, atje ku shprehem janë pemët, kafshët, lodrat dhe hapësira ku unë ndihemi lirë. Librat si Tre Moskutierët, Princi i Vogël dhe Harry Potter janë shembuj të një miqësie të shëndetshme që mundson ndjesi të bukura. E thash shumë bukur dhe teksti është shumë i bukur. Ti ke një shoqë të ngushtë? Po. Si e ka emrin? Ita. Çfarë të pëlqen ty te Ita? Ita është shumë e sjellshme. Po. Shumë e mirë. Aha. Ajo pikturon shumë bukur dhe kërcen shumë bukur. Nëse zihesh me shoqen, ti vetëm ti prap do pajtohesh sepse mund të jetë edhe shoqja e parë jotja ose shoqja më e ngushtë dhe ti mund ta nuk mund ta lesh dot si shoqja. Një nga të ftuarat e rritura për sot në këtë rubrikën në klasë si dikur, kam kënaqësinë ta prezantoj sot, është trajnere e Apollonis U14 për femra, është dhe portiere e Kombëtare së Madhe. Kam kënaqësi ta kem sot në studio, duke e falënderuar dhe duke e shoqëruar me një duar trokitje nga fëmijët janë këtu në studio, Antigoni Hyska. Mirë se erdhe, dashur. Mirë se erdhët. Përshëndetje. Si që shikojme dhe nga veshja, ju shoqëroni, tani, mësueset trajneren, shoqëroni dhe ju, sepse dhe ju, si duke të keni pasion në besojnë? Futbolin. Shumë? Shumë. Shumë fare? Fare. Do prezentojnë ju, sepse unë e prezentova. Unë që e Mizabela Hyska. Unë që e Anja Shosha. Anja Shosha. Ju vini nga Firje? Po. A ka shumë, po themi, klube sportive për fëmijët? Në Shqipëri ka shumë ekipe femrash,
Sidomos në këtë periudhë ekipet e femrave janë rritur, për shkak të Federatës Shqiptare të Futbollit që e falenderojnë pa mas, ka dhënë një prioritet shumë të madh futbollit të femrave, si UEFA Playmaker që po zhvillohet tashmë në gjitha shkollat, si në Fier, në Elbasan, në Lushnje, në Tiranë, në çdo shkollat të qyteteve. Në shumë shkollat të qyteteve, po. Unë kam vajzat U14 që i stërvis në ekipin e Fierit. Aktualisht në Fier ka 8 ekipe që ne ndeshemi me to, edhe shpresoj që të ndeshemi edhe me ekipet jashtë, si Durrësi edhe ekipet e tjera. Jeni ju më të mirat apo jo? Më të mirat jeni? Po, më të mirat, absolutisht. Mos më thua, portiere je? Jo, unë jam sulmuse. Je sulmuse, e shikoni, kemi të bëjmë me një sulmuse. Ka ndonjë vajzë këtu që e pëlqen futbollin? Jo, jo, flasin çunat. Unë pyes vajzat, flasin çunat. Akoma flasin çunat në emër të vajzave? Janë gjithë të vajza që pëlqejnë futbollin dhe kjo është një gjë shumë pozitive. Ka dhe një arsye kjo, pse për shembull ti ke pëlqen futbollin, nga të vjen kjo dëshirë? Okej, okay. Atëherë pasioni im për futbollin ka lindur sepse babi im ka qenë futbollist. Oh, në mbar botën, ka luajtur me të gjitha ekipet e botës. Dhe po babi tëm ne do t'i them emrin se ne nuk e di. Mariglen Shoshi. Ah, Duart Trokitje, ju lutem sepse po flasim për emra të mdhenjë të futbollit ton, po? Dhe mua më lindi dëshira që ta provoja një herë, se ndoshta më jepeshte që unë të luaja futboll. Sa shumë e vogël ke shkuar në stadium? Në moshën 8 vjeçare. Që 8 vjeç? Ti çfarë pozicioni ke? Unë jam mesfushore. Mesfushore, po? Çfarë të pëlqen? Më të pëlqen kur bërtasin, kur lërasin? Atëherë kjo është gjëja që më pëlqen më shumë sepse gëzoj më shumë dhe momenti fotove më pëlqen shumë. A kur dalin foto? Vajzat vjet kanë dalë edhe kampionet e Fierit, kështu që është një arritje shumë e madhe për to. Ju sigurisht ju pëlqen, ju do thoni jo, po domethënë patjetër është kënaqësi e madhe që ju këtu pranë, ajo që mëson juve, ju stërvit, është kampione, apo jo? Edhe luaj, e ndiqni ju në ndeshjet që bën në ndeshje? Në çdo ndeshje? Po. Dhe madje edhe në stadiumet ku profesoria ka luajtur. Po. Ne kemi shkuar dhe kemi ndjekur. Antigone është kënaqësi e madhe kjo kur ke fëmijët me vete. Normalisht. Është shumë emocion kur i shoh këto që duhet të rokasin për mua, po është edhe shumë emocion kur i shikoj këto që luajnë në fush me gjëra që unë i kam mësuar. Nuk e di se sa e dini juve veprimtarinë e mësuesës tuaj. Domethënë ku ka marr pjesë, ku ka luajtur, i dini ju këto ndeshje ose disa nga ndeshjet në cilat ka marr pjesë? Atëherë trajnerja jon ka marr pjesë në mbar botën, por është edhe një lojtare që luan tek kombëtarja. Ti ke vlezur në shtëpi? Kam një vllaj të vogël. Sa vjeç është vllai? Vllai është 8 vjeç. Vllai është i kënaqur që ti luan futboll? Po. Vjen të ndjek? Po. Si e ka emrin vllai? E ka Brian. Brian? Po. Ti mund ta përshëndesësh Brian? Po, Brian e mendon që dhe ai mund të bëhet sportist apo jo? Po, e pëlqen shumë dhe do të futet tek akademia e futbollit. E futbollit. Po. Po dëshira jote për të marrë me futbollin nga vjen? Je në një familje ku babi është sportist? Jo, po, më pëlqen shumë që e vogël sepse në shkollë na mblodhin një ditë mësuesja dhe filluam të luanim, të trajnojnim. Po? Deri në këtë pikë që arritëm që u bëm futbollistë të mirë. Shumë mirë. Nuk ka më mirë se sa fëmijët të merren me lëvizje, me sport, me edim, po apo jo. Po do të përsërisim. Po vllain tim të vogël, sepse ai është një futbollist 5 vjeçar, i cili luan në klubin e Apollonis. Patjetër, gjithë familja me futbollin, me plashin të mamit. Edhe mamin do ta bëjmë me zor. Mamin e kemi futbollist gjallë. Edhe mamin do ta bëjmë me zor futbollistin. Ah, kështu, po sigurisht, kur mami ka 10 futbollistë në shtëpi, çfarë është kjo? Dhurat është fanella e profesorës tonë, trajnerës. Të cilën do ta veshëm? Është dhurat për ju. Për mua është super, 12. Shumë faleminderit Antigoni. Është një kënaqësi për mua, vërtet e madhe, dhe unë kur të shoh ndeshjet tuaja, sigurisht që ndjehem shumë mirë që unë kam edhe fanellën tuaj dhe të portierës. Unë se pyeta fare mësuesen, po mësuesja sot trajnerja, do të ri atje, sepse dhe ajo ka qenë dikur nxënëse në shkollë, edhe do i bëjmë një dy pyetje, kështu të vogla. Se da ke ti ime! O, përshëndetje! Përshëndetje! Lorinda Mazreku, mjeshtre madhe teatrit të kukullave. Përshëndetje Kalamaj. Mirë se erdhe, dashur. S'ka ardhur vetëm sot. Po me kë ke ardhur ti? Kam ardhur me një shok shumë të rëndësishëm. E dini kush është ai? Është Boris Mazreku. E presim me një Duart Trokitje dhe Borisin. E jani Boris. Mirë se erdhe. Përshëndetje dhe këto Kalamaj. Përshëndetje dhe të gjithë fëmijët. Atëherë. Mirë se
erdhni. Mirë se ju gjeta. Mirë se ju gjeta. Eja e dashur, mirë se erdhe në studio, mbas kaq e kaq shumë vitesh në studion tonë, në studion edhe tënde dhe të gjithë atyre brezave të aktorëve të teatrit të kukullave që kanë kaluar këtu në studion, në skenën e teatrit të kukullave dhe që kanë dhënë kaq shumë kresi për fëmijët. E di si më duket vetja sikur jam në Liza në botën e çuditërave. Dhe kur vi prapë në këtë skenë kam shumë emocione se vite në këtë studio, mendoj ti skena studio është skena studio skena. Gjithë jeta ime është në skenë. Ju duhet trokitje dhe duhet të dim një gjë. Boris e ka mamë, çfarë ke? Mamin. Kë ke mamin? Gjenis Mazrekun. Dini ndonjë këngë që ka të bëjë me tropikun, se është një këngë në tropik, se si është? Si është? Ta këndon një herë të gjithë bashkë. Si është? Hajde. Në tropiko, në tropik, ku kërceni makarena, një gjiraf me roba bajo, dhe majmuni simpatik. Në tropiko, në tropik, një orkestër me majmuna, i drejton të me talen, me truani dirigen. Bravo, shumë bukur. Unë jam drejtoresha, në shkonë të drejtoresha shkonë. Në shkonë fare. Jo, ju jeni mësusit, jeni bashkë me mua, nuk më shkonë drejtoresh? Jo, fare. Si jam e ashpër. Jo, jo. Dhe kemi përgatitur pyetje. Si keni qenë me mësime, njërë si ke qenë me mësime, Antigoni? Më shumë jam marrë me futbolin se sa me mësimin. E, si kur ta dija. Ja, pra, kështu ndodhë. Ato që kanë pasion një fushë të saktuar, meren më shumë me atë, me pasionin e tyre dhe nga njëherë mësimet si kur nuk i kanë shumë. Unë keti gjithmonë në shkollë, nuk mbaj mund se unë tani jam goxha me vite, po mbaj mund që gjdo gjë e lidhësha me aktivitetet shkollore, që tani do me thënë këto nuk i kanë më shkollat, aqë shumë i kemi pasur neve. Ne merëshi me balet, me çdo gjë, me recitime dhe prandaj, unë rukëtova dhe u bëra një aktore. Kjo është më e rëndësishme. Mirë, atëre, e keni këtu trajneren, do t'a dhëmë në provë, sa mirë ka qënë në mësime tani, jo, se kjo pyetësor ju në do të regosh dhe gjë, po li t'a provojnë dhe ato njerë të këthenë mbraps në shkollë. Juve ju pengonë në futbolli për të qënë mirë me mësime? Jo. Në ndonjë lëndë? Jo. Nuk besoj dhe qënë. Jo. Filoj me të janë të gëne? Filoj me trajneren. Kjo është pytje, dhe më thënë që do një përgjigje të thjerë, se nuk është do një pytje e vështirë. A patën kundështi prindrit, kur ju thatë se keni vendosur të bëjë një futboliste? Pra, nëse përgjigja është sakt dhe prindrit e din dhe ndjekin të gjithë, dhe më ndohet dhe ne t'japim një pikë, dhe më thënë të sakt, apo jo, ne drejtori e shkollës. Mamaja ime po dhe vlezrit, kurse babaj im kam bështetur gjithë rrugëtimin tim. Unë kam fiduar që më moshtë vogël në shkollë, më pas, 15 vjeqe, fidova në klubin Apollonis, që ishte një ekip i zyrtarizuar. Më duke që je gjithmonë e gashme për të plotësuar ëndrat e këtyre vajzave, të këti ekipit dhe të ekipeve të tjera, po kendo një ëndër të ëndën se dhe të rriturit kanë ëndra? Unë akoma se kam bëllu karjerën time dhe shpresoj që të kem akoma jetë gjatësi në këtë karjerë, sepse futbolin normalisht është dashuria ime. E bëj këtë gjë me shumë pasion. Vjetë kam qënë të një klub që jam provuar ja shtetit në Hedhas Verona. Për shkak të dëmtimi tim që unë përsova, nuk mund të isha pjesë e ati klubi, por shpresoj që këtë vitë të jem pjesë e një klubit ja shtetit. Ke luajtur ndonjëherë me djemt? O, ne luajmë çdo fundjavë me djemt. Trajnojmë, bëj stërvitje me djemt, me portiera që janë djemt, sepse djemt ka një karakter pak më të fortë se vajzat, edhe unë kam dëshirën që të kemë karakterin e tyre dhe të ri sa më lartë. Cili është portieri më i shitur, më i shtrent në botë? Portieri që mua më pëlqen më shumë, do e të thoja është Donnarumma. Mund mos jetë më i shituri, por a ishë më pëlqenë më shumë është Donnarumma. Tani pytje nuk e kemi, përgjigje nuk e kemi shumë të saktë, kjo është portier që të pëlqenë më shumë, po. A, në zënë se këtu tani pytja, duham një përgjigje saktë, më i shtrenti. Iker Casillas, besoj. Nuk e gjeti. A, ju gëzua, i që tha, unë këtu e kam Kepa, kaloj nga Atletico Bilbao të Chelsea për 80 milion euro, shikoni që bënë një apë. Sa është numri i lejuar i shpejtësisë në Shqipëri? 90.
Sa? Kilometra në orë. Ke makinë, do më thënë, jep makinës? Po. Drive good? Ka edhe 110, po varet nga autostrada. Është 90, thua ti. Nuk është 110. 90-110. Po 110 është i limituar. Me sakt, e sakt, e sakt. Duart Rokitje. Kje nga tjeri, nga tjeri bëjnë. Qyteza e Kërcyrës, pjesë e cilit qark është Kërcyra, qyteza e Kërcyrës, pjesë e cilit qark është. Mos flisni ju. Stop, stop, stop. Jo me kopje e themi ne. Gjirokastrës. E gjeti, mirë. E sa. Gati kukla e dashur pyetje. Si quhen ato kukllat, se ka teknika të ndryshme në teatrin e kukllave. Ka disa teknika. Si quhen ato kukllat që i lëvizin me tela? Me tela që kanë duart me tela? Jo, ato me fije, thua. Me fije, fije. Ato quhen kukla marionet. Dhe duat të them dhe diçka, se jam shumë krenare për këtë që do të them. E para në Shqipëri jam unë që kam luajtur një kukull të tillë. Dhe kuklat që nuk mund të jepen në teatrin e kukullave, po erdhi kukla nga jashtë dhe unë do me thëm sova e para se si të... E para dhe vetëmja. Çfarë gjuhë ke bërë në shkollë? Anglisht. Vetëm anglisht. Unë kam bërë rusisht. Çfarë ke bërë? Rusisht. E po, unë do të... Kanti bja zavut. E po, unë do të të pyes italisht. Italisht? Si thonë italisht natën e mirë? Buona notte. Buona notte. Buona notte. Unë më zhuri gjumi, mua. Një pyetje tjetër të vështirë. Një tjetër pyetje të vështirë. Pa më thuaj, e dashur nxënëse, sa banor ka Kosova? Ua, qa pytje të vështirë, më ke thënë. E, po, këtu është problemin e prandaj. Ku, ku e di unë? Po, fëmijët e din, ka ndo njëri ndo inventim? Ka ndo njëri ndo... Jo me kopje, mos i kondë. E, o, pa dhe kopja në jojt. Mos i kondë, mos i kondë, mos i kondë. Ju mos flisni. Sa e mendon ti? 2 milion banor. Sa? 20 milion. Kosova me madhe se... Sa e qërë një? 20 milion. Aq, duhet të shtohen, të shtohen kosovarët. Sa më shumë të kemi? 2 milion banor. Gati 2 milion. E po se nga trova 200 me, ishtova një zero. Okej, pytja tjetër. Qëtësi juve. Cili oqean ndodhet, pa kopje, mos që ka ndej. Cili oqean ndodhet mes Europës dhe Shteteve të Bashkuara? Europës? Dhe po... Oqeani? Oqeani Atlantik? E dita, super, bravo! Bravo! Mirë një geografi, vazhdojmë. Si e, çfarë dhënje ke me lekun, me llogarit? Mirë, e një lekun? E një lekun, se jam një grua që bëj pazaret, jam shumë një koqire, nuk shpërdoroj lekët, jam e vetë një në shpi, që do me thëmë jam shumë... Me që një kaq shumë mirë, më thuaj, sa është një katërta e 2000-ës? Me që një lekë? Një katërta 500. E gjithë, e ditë ka mirë, logarinë e ma shumë. Bravo! Mire të hapë, jo? 10, për sotë. Deri tani, jetë e knotat... Në dërin e vjetë, sa e thamë, më thuaj, kam një pyty, shumë të thjeshtë, më thuaj, cila është, kush është nëna e kalit? Jo, jo, unë një kukla, se nuk di për lezoj, nëna e kalit. Katër ti do dash për jashtë nga klasa? Nëna e kalit, gomarica. Pela. Kush? Pela. Pela apo gomarica të ashe? Pela. Pela është? Mire, tha me vones e gjeti. Gjeti apo se gjeti? Pela, moj pela! Vetëm ju lutem është pytja e fundit dhe nuk dua që të flisni. Sepse pastaj do të vëmë dhe nota, do t'i ngelim në klasa, do t'i kalojmë, a ku e dion se qfarë. Kush, mos flisni, ju mund t'a dini vetë, për. Kush është babaj dhe nëna e mushkës? Mos flisni. Babaj dhe nëna e mushkës. Ua, salat, më ke quar dhe ti dhe ta mketi. Do bëjmë pyetë, apo do bëjmë? Pyetë të rëndësyshme. Kus është? Tasë, kur nuk diktohëm, me ndohë të këthejmë i pasaj në shkombe. Kus është? Mos flisni juve, edhe njerë. Ha, ma thu edhe njerë? Babi, babi. Babi. Dhe nëna e mushkës. Kus është babi? Babi, kali. Jo, jo, kus është babi? Babi dhe nëna e mushkës. Babi? Gomari. Bravo, duart Rokitje. E gjete, e gjete, e gjete. Dhe mami, kush është mami? Mami është Pela, pra. E thamë, duart Rokitje, okej. Alala, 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 alala
fund, mbas shumë mundimesh, e mbas shumë studimesh, se janë pregatitur shumë për këtë provim që dhanë, notën që do t'i vëm, Boris, çfarë notë do t'i vëm nënës për... No. Para qitjen e sotme. Për përgjigjet e sotme. Si, thua një notë, çfarë notë do t'i vëm? 9. 9? Me hatër, hajde 9. 9. Pa si me hatër mi, mi ta është të gjitha i gjitha, mi ta të vështira, mi dhe ti mua. Po shumë të vështira. Ka të pytet vështira do kemi gjithmonë. Dhe për trajnerin tuaj, pa hatër, tani, çfarë? 10. E kuptua me 10, aso kemi dalë me 10. Ju falenderoj shumë që kisha në studio. Do dalim, do ta mbyllim me sfidën. Dy djemë të dalin këtu, vajzat me gjithë topin. Sepse djemë në studio kanë kërkuar një sfit. Poziciononi gati. Ndërko, unë do të bëj dhe mbylljen. Faleminderit shumë, e dashur të si faleminderit trajnere, Antigoni. Faleminderit të nderuar mi që në ndoqët në këto minuta të programit tonë. Me Ketin do të takojmë sërish javën e ardhshme. Miru pafshim, miru pafshim. Në tropiko.